Lëzre Motra kam betur edhe pak dit para vendimit mal, para vendimit që do të përcakton të ardhmën e fëmijëve ton. E di që e them në çdo fjalim timin, po nuk po mund të gjej fjalë si të tregoj se sa e rëndësishme është ky udhkryq në të cilën gjendemi. Vlezre motra, për disa dit, këtu mund të vinë rejtë të zezat të humnerës. Për disa dit ju do vendosni a jemi për integrimin, a jemi për izolimin. Për disa dit ju do vendosni a jemi për bashkjetes, a jemi për supremaci monoetnike përjashtuese. Ky është vendimi që ju me dorën tuaj duhet të mirni. Por vota e juaj nuk është vetëm zgjedhje e një hershme, është një investim për të ardhmen, është një investim që do të ndërton një mur karshikti, nacionalizmi, hakmarës që për disa ditë don të instalohet në vendin ton. Vlezre motra, ata duan të na prishin me botën. Ata duan të prishin raportet me fqinë ton. Ata duan të na izolojnë nga Evropa. Ata du kërkojnë 61 deputet për të na përjashtuar ne, për t'i përjashtuar Romët, për t'i përjashtuar boshnjakët e Turqit nga vendi marja. Kërkojnë kthimin e situatës e para vitit 2001. Dhe kjo do bëhet e vërtet dhe e mundshme vetëm për disa ditë, nëse ne nuk mobilizohemi deri një, dhe nëse se cila vote jonë nuk shëndrohet në gurë për të ndërtuar në një mur t'i themi jo këti nacionalizmit që donë t'ka vendin tonë.